Natyra e bukur e luginës së Shkopetit vjon të jetë në syrin e çdo vizitori që zgjedh të qarkullojë nëpërmjet aksit Burrell Milot. Të gjithë ata që udhëtojnë në këtë luginë nuk mund t'i rezistojnë dot pamjes së mrekullueshme të natyrës dhe të mos ndalen për të shkrepur disa fotografi. I tillë është edhe rasti i këtyre 4 turistëve që vinë nga Slovenia. Ata thonë se Shqipëria ka natyrë shumë të bukur dhe tërheqëse, së cilës është vështirë t'i rezistosh. Por për ta, problem beten rrugët, pasi në shumë zona gjendja e tyre është shumë e keqe. We want also to go around all the country and see how is it. Un jam nga Slovenia. Ne këtë vit planifikuam të vim në Shqipëri të shikojmë vendin tuaj. Në këtë tur do të vizitojmë edhe vendet e tjera rrotull Shqipërisë. Këtu në Shqipëri kemi qëndruar 4 ditë. Jemi 4 miq në këtë udhëtim. Na pëlqen Shqipëria shumë. Ushqimi ishte ndryshe në çdo vend që kemi vizituar. Këtu natyra është shumë e bukur. Pas Shqipërisë, ne po shkojmë për të vizituar Malin e Zi. Ne udhëtojmë me motora sepse kemi më të lehtë dhe pasion. Kemi vizituar disa qytete të vendit tuaj. Njerëzit shqiptar janë shumë të sjellshëm, nuk kemi patur asnjë problem. I vetmi problem që kemi konstatuar në vendin tuaj janë rrugët. Do të kisha dashur që rrugët në disa vende të ishin më të mira, pasi janë shumë keq. Megjithatë na pëlqeu Shqipëria dhe do të kthehemi edhe vitin tjetër. Këtë vit qarku i Dibrës ka njohur një rritje të numrit të vizitorëve dhe turistëve, pasi u ofron turizmin malor, kulturor e historik.